Rreshjet e rënda të shiu gjatë ditëve të fundit kanë shkaktuar dëmë të mëdha në kulturën e bostanit për femerët e kallmit të madh dhe blinës në fjer. Femerët thonë se dëmët janë të mëdha, sepse kjo sjell që prodhimi të dalë në treg për 2 javë me vonesë. Me kalim e kohës bëm të shërbime, sigur, po merë vetëm prapë, po me vonesësh. Do dalim me vonesë në treg, e? Me vonesë në treg. Ku ndikon dalja me vonesë? Po ndikon se ai i prish la start, i dërmoj atë bostanit. Po i del vonesë, zë gjë. Po dhe da shti marë janë prodhimet, këto i kemi mjëllë. Po shqitën, fitom, nuk u shqitëm, bjem e kokë brenda. Bënoj maksimum, shumë se 20 ditë. Ju hoqim kokrat e para gjitha, si që shikoni i hodhën poshtë. Fermerë ndër të tjera theksojnë se rëbeshi ishte vënde vënde dhe preku një pjesë të fermereve, anës Lumit Seman. Në drejtorinë e bujqësisë ata theksojnë se nuk kanë njoftuar sepse asnjëherë nuk janë gjendur dhe pse kanë pasur probleme. Ata nuk kanë marrë dëshpërblime në asnjë moment. Askush nuk ka ardhur. As është interesuar asgjë. Ju i keni njoftuar për dëmet? Po kë do njoftojmë ne këtu? Ne s'kemë mbështetje në asnjë këtu. Ça bëjmë me masat tona, ça asnjë ndihmë, asnjë lloj ndihme s'kemë. Subvencioni dhe... Asgja nga këto, asgja. Faleminderit. Fermerë ndër të tjera thonë se vonesa e daljes së prodhimit 2 javë me vonesë sjell atë që çmimi i shitjes është një lloj si ai i mbjelljes normal. Pra shpenzimet e kryera shkojnë dëm dhe kjo dëmton shumë ekonomikisht fermerët e zonës së Fierit.